Rreth 60% e automjeteve që janë në qarkullim në qarkun Korç janë me mosh mbi 20 vjeçare, duke shkaktuar edhe ndotje për mjedisin. Megjithatë, vitet e fundit vjet re një tendencë e zgjidhjes së mjeteve me mosh më të re, që janë edhe më miqësore me mjedisin, jo vetëm sa i takon ndotjes së ajrit, por edhe akustikës. Përgjegjësi i regjistrimit në Drejtorinë Rajonale të Shërbimeve të Transportit Rrugor në Korç thotë se së fundmi, mjetet e regjistruara janë me një mosh rreth 10 vjeçare. Kjo lidhur dhe me faktin që tashmë mjetet duhet të përmbushin normën Euro 4 si një mas kundër ndotjes së ajrit nga shkarkimet e mjeteve motorike. Pa diskutim që ka filluar që në vendosjen e VKM-s për pjesën e normës të ndotjes dhe drejtuesit e mjeteve janë sensibilizuar për të futur mjete më të reja, pavarësisht se VKM-ja nuk i lejon që të futin mjete më të vjetra. Për qarkun e Korçës duket një trend në rritje i mjeteve me vit prodhimi më të ri, normalisht dhe me normën ndotje më të ulët. Kryesisht mjetet që regjistrohen janë nga Gjermania, Italia, por kanë filluar dhe mjete që vijnë nga Korea e Jugut dhe këto mjete nga Kanadaja, nga Amerika dhe gjithmonë këto mjete vijnë më të reja dhe me normën ndotje më të ulët. Euro 5, Euro 6. Në përgjithësi me çfarë vit prodhimi janë këto mjete që sillen? Mjetet, kryesisht mjetet që vijnë nga Gjermania, nga Italia dhe me normë ndotje Euro 4 janë vit prodhimi 2006, 7 deri në 8. Kurse mjetet që vijnë nga Kanadaja, Amerika, Korea e Jugut normalisht kanë vit prodhimi më të lartë 12, 13. Sepse mbase influencon edhe çmimi që është më i lirë se mjetet evropiane. Sipas ekspertëve të sigurisë rrugore, mjetet me mosh më të madhe janë dhe rrezik për aksidente rrugore, ndaj këshillojnë përdorimin e mjeteve me mosh më të re e me siguri më të lartë. Në Drejtorinë Rajonale të Shërbimeve të Transportit Rrugor në Korç, në muaj regjistrohen mesatarisht rreth 150 mjete të kategorive të ndryshme.